Në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut do të jenë dy kandidat dhe që të dy nga radhët e maqedonësve, pasi Partitë Shqiptare dhe këtë herë humbën mundësinë për të vijuar drejt realizimit të synimit për një kryetar shteti shqiptar për shkak të ndasive mes politikanëve. Duke folur për RTS mbi rezultatet e zgjedhjeve, kryetari i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela tha se Fronti Evropian tregoi se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut nuk e mirpresin influencën ruse, duke akuzuar kështu Arben Taravarin se i shërben Moskës. Përcaktimi i qartë i shqiptarëve, duke pas parasysh që diferenca ishte shumë e thellë në raport me zotin Taravari, rreth 40.000 vota, për të treguar qartë azi me votë që influenca ruse këtu nuk është e mirëseardhur në Maqedoninë e Veriut, dhe përcaktimi i qartë që shqiptarët do të vazhdojnë drejt rrugtimit drejt Bashkimit Evropian. Dhe kështu do të jetë edhe më 8 maj. Sela tha se Fronti Evropian është i gatshëm për koalicion qeverisës, nëse VRMO-DPMNE shtrin dorën për bashkëpunim. Mendoj që fillimisht duhet të bëhen ndryshimet kushtetuese, atëherë mund të bëhet qeveria. Ndër të tjera, kryetari i Aleancës për Shqiptarët Sela tha se Fronti Evropian është mbështetës i madh i rajonit, veçanërisht Kosovës.